Do të kalojmë tani pak tek ajo për cilën ne folëm edhe në fillim të emisionit për reformën në drejtësi. Tani të të bëj pyetjen se ti e beson këtë punën e spakut, nuk ta bëj dot sepse ne sa e tha. e that. Jo, mendoj që ne si media do të bëjmë diçka sepse misioni i medias është edhe të orientojë dhe të ti tregoj njerëzve se jo domosdoshmërisht njerëzit dinë se çfarë spaku, çfarë është reforma drejtësisë, çfarë synon ata. Ata duan që kur shkojnë në gjykatë, ku atëherë kur kanë drejt, gjykata mund si të japë drejt edhe të paguajnë avokatin atë sa është 5000 lekë reja për një çështje? 50 për civile, 80 për penale. Paguajnë ata 5000 lekë, bëjnë dy seanca sa që parashikon ligji dhe të marrin drejtën e tyre. Jo të paguajnë 50 dhe 5 milion nga mbrapa. Këtë nuk e kanë bërë për qytetarët e thjeshtë. Këtë kërkojnë qytetarët. Ndërko, gabimi më i madh që i bëhet është kjo superlative që përdoren për akshin institucione. Thash edhe herë dhe këtë duhet të ta shpjegojmë qytetarëve, që nuk është vetëm prokuroria, është pa diskutim dhe prokuroria, por është edhe gjykata. Zinxhiri. Është zinxhiri. Pra nuk doon sepse ore ky mund të jetë shumë i mirë ky Altin Dumani, nuk po parajgjoj. Bravo qoftë pushka top që po i heton këta të fortët. Mm-hmm. Por nëse zoti Dumani bën një super dosje dhe një gjyqtar maskara që nuk është se nuk ekzistojnë apo i kapur, ta rrozon poshtë, i rrof zoti Dumani që bëri. Okej, bravo qoftë. Problemi është neve na intereson, nuk na intereson venerimi apo ngritja në piedestal i njerëzve të caktuar. Ne na intereson a funksionon apo s'funksionon ky sistem. Nuk po themi 100%, po të paktën 67%. Duhet jetë në rregull dhe në përputhje me normat dhe me standardet e drejtësive europiane. Këtu ju mendoni se Bashkimi Evropian dhe Amerika po investojnë për një drejtësi që ju intereson për qytetarin që do paguaj 50.000 lekë dhe do mbaroj gjyqen, apo intereson që të bëjë një pastrim të klasës politike dhe deri diku të plotësoj strategjinë vet? Si e shihni? Atëherë, edhe kjo, se ky është një investim i pastër. Një mik që ta do të mirë, nuk të kthen ty mbrapa në kohën në kohën po themi revolucionit francez. Atëherë kishte pak demokraci, por ishte gjotina politike që spastronte liderat ose godiste derisa e hëngri edhe ai që ishte autori, Robespierre, që jemi në kontekst. E kupton? Pra, një aleat nuk të mëson ty që elitat ndrohen me sistem drejtësie. Pra, ka s'ka faj sa Liberisha, pa e fusim bukë, vëndë të heqim qafë që të hapim rrugën të rive. Jo, po, kështu për e bënë. Kështu për e bënë, po kjo nuk është rruga duhur. Po, pra, po, kështu për e bënë. Këtë po them. Ne mendojmë që miqtë e aleatët tan duhet na ndihmojnë neve të forcojmë institucionet demokracisë. Ne mendojmë që miqtë e aleatët tan duhet na ndihmojnë të na forcojnë, sidomos në vende me problematika siç janë vendet e Ballkanit dhe Shqipëria në këtë rast, të forcojnë opozitën. Jo t'i japin spaleta dhe fuqi majorancë e cilë është opresuese edhe pa atë lloj mbështetje. Këtë pres nga aleatët tonë, cilët do qofshin ata. Jo ta bëjmë publikisht, po përmes presioneve kanaleve diplomatike që ekzistojnë, që prit se kur ti heqësh të drejtën dhe ndryshon kushtetutën për interesat e tuja, që ti heqësh të drejtën minimale të opozitës për të ngritur komisione antimore, kjo nuk mund të kalojë si një gjë e vogël. Sepse këtu cënohet demokracia, kur këtu ndryshohet kodi rregulloria e kuvendit të Shqipërisë, gjithmonë është ndryshuar me konsensus. O Bleda, ka cënim më të madh se sa të vidhen zgjedhjet? Po pikërisht. Domethënë, ne po flasim për gjykatën, ne nuk po flasim për procesin që duhet të jetë maja e demokracisë dhe që është procesi i votimit. Unë kam ulur pretendimet, unë po ta fal lidhjen e zgjedhjeve. Po, unë kam ulur pretendimet. Besoj që këtu nes. Jo, kupto. Po unë kam ulur pretendimet. Atë për pluralizmin po flasim ne. E ka ulur si gojza stegën. Unë kam ulur pretendimet me gjëra më të thjeshta. Pretendimet më minimale të asaj që quhet një demokraci. Kjo është pretendimi, ajo që thua ti është utopike. E kupton? Është shumë e madhe. Po kjo është e tmerrshme që ne mendojmë utopi faktin që zgjedhjet vjen. Po ti pranoj zgjedhjet e vjetura me para e me patronazhiste me çfarë duash ti, po un po të kërkoj edhe këtë pushtetin që kam, paktën më lërta me ato që parashikon dhe me rregull që kemi rënë dakord to 25 vite të fundit, më lërt funksionoj si në mënyrë të tillë. Dhe ky ndryshon dhe rregullon në kuvendit përjashton deputetët 3 muaj. Dish të thotë përjashtuesh deputetët 3 muaj, deputeti nëse përjashton një herë 3 muaj, vjen ai bën një shart tjetër, ikën 6 muaj, ai deputet humbet mandatin. Praktikisht edhe mandat deputetëve këtu nuk do i vendosim më shqiptarët me këtë logjik, po do i vendosë vullneti i Edi Ramës së përcjellë dhe i artikuluar me gojen e Linda Nikolës. Kjo është shqetësuese.
Dhe kur kjo gjë ndodh me atë që është opozita e vendit, imagjinoni pastaj presioni dhe opresioni që ndodh qytetarëve thjesht në hallat tyre të përditshme që pastaj si ka kushën referne. Se ka dhe i problem tjetër, thon këta që kjo qeveri, kjo opozita pse nuk proteston? Po opozita është në hall për vete, sepse opozita po tenton ta zgjësohet në punën e vet përditshme,